Kjo është Aurela, e cila së bashku me familjarët e saj, prindëri dhe gjyshen e moshuar, u infektuan me COVID-19 për gjatë shkurtit 2021. Familia e Aurelës ka të ardhura të pakta financiare dhe kostot e kurave ndaj sëmundjes e rënduan te masë gjendjen e tyre ekonomike. Edhe Eltoni u infektua me virusin pikërisht një vit më parë, ashtu si Aurela, por ai jeton vetëm dhe përfiton nga të ardhura mesatare mujore. E pavarësisht kësaj, edhe Eltoni e ndjeu shumë shpenzimin e kurave. Gjatë periudhës së pandemisë, mars 2020, maj 2021, në mungesë mbështetje financiare nga shteti dhe me të ardhurat të pakta, ata që ishin infektuar dhe sëmur u përballën me kostot e larta për aplikimin e terapive të mjekimit në shtëpi. Kjo u bë akoma më evidente në rastin e familjeve si ajo e Aurelës që kujdesen edhe për gjyshen e moshuar, e cila kërkon kujdes dhe medikamente të vazhdueshme. Nga të dhënat e mbledhura, kostot e trajtimit për një pacient me simptoma mesatare ishin rreth 100.000 lek, ndërsa rimbursimi mesatar për pacient vetëm 4.019 lek. Situata u përkeqësua pasi ata nuk morën rimbursimin e shpenzimeve, duke u shtuar pasojave shëndetësore edhe ato financiare. Fondi total në dispozicion nga buxheti i shtetit për rimbursimin e të sëmurëve me COVID-19 ka qenë prej 1.2 miliard lek, por gjithsej janë rimbursuar vetëm 28.8 milion lek, duke përdorur deri në maj 2021 vetëm 2.4%. Ndërkohë, shpenzimet e kryera nga pacientët ishin 10 deri në 20 herë më të larta se përfitimet e rimbursuara. Rimbursimi ka funksionuar për vetëm 7.183 pacientë gjatë periudhës shtator 2020 maj 2021, ndërsa në të njëjtën kohë janë deklaruar të konfirmuar pozitiv ndaj virusit rreth 132.000 persona. Raporti mbi monitorimin dhe zbatimin e buxhetit të shtetit për rimbursimin e lidhur me COVID-19 dhe investimet gjatë 2020-2021, i përgatitur nga Fondacioni Westminster për Demokracinë në Shqipëri, në bashkëpunim me shoqatën Together for Life, provon se përgjatë 9 muajve që korrespondojnë me dy val të forta epidemike, mbështetja e shtetit ishte tepër e ulët për ata që përballuan virusin në kushte shtëpie, duke rënduar situatën, sidomos tek të sëmurët kronik dhe pensionistët. Kjo rëndesë shfaqet më e madhe tek familjet si ajo e Aurelës, por nuk mungon edhe midis atyre familjeve apo individëve me të ardhura mesatare. Në nivel makro, pandemia e COVID-19 vendosi në presion buxhetet e të gjitha vendeve të botës, duke kërkuar fonde të konsiderueshme për të përballuar. Borxhi publik u rrit me ritme të larta, por ndërkohë pikërisht fondet për sektorin e shëndetësisë pësuan ndryshim më të ngadalt në Shqipëri. Pavarësisht emergjencës shëndetësore, ajo që u trajtua me prioritet ishte emergjenca ekonomike. Rritja që duhet të vinte me qëllimin kryesor luftimin e pasojave të pandemisë u orientua drejt sektorëve të tjerë, me fokus sidomos tek infrastruktura. Fondi total i shëndetësisë prej 82 milion eurosh për 2020-2021 përbën vetëm 0.9% të vlerës prej 9.3 miliard euro të shpenzimeve totale buxhetore. Prej të dhënave nga Eurostat, u pas se Shqipëria figuronte e dyta në Evropë me shpenzimet më të ulta nominale për banor në sektorin e shëndetësisë. Sipas barazisë së fuqisë blerëse, këto shpenzime ishin prej 297 euro në vitin 2020, e dyta më e ulët pas Maqedonisë së Veriut dhe shumë më e ulët sesa mesatarja e Bashkimit Evropian prej 2614 euro. Kjo tregon se nga pikpamja financiare, shëndetësia nuk ka qenë prioritet në vend. Sa i rëndësishëm është transformimi i kësaj situate? Pa dyshim ka rëndësi thelbësore, pasi Shqipëria ka hapësira për rritjen e shpenzimeve buxhetore në sektorin e shëndetësisë. Për këtë do duhej ndërtimi një strategjie afatgjatë dhe të qëndrueshme për sektorin në drejtimin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Institutit të Shëndetit Publik. Kjo strategji ndihmon në trajtimin e pasojave të krizës, e cila ndikohet edhe nga faktorë të tjerë, prej kuplakja e popullsisë që kërkon kushte të përmirësuara për trajtimin e pacientëve, investim në pajisje mjekësore dhe monitorim. Duke ju referuar të gjithë të dhënave nga raporti, Shqipëria u gjend përballë pandemisë me infrastrukturë të dobët shëndetësore dhe nivel të ulët rimbursimi, skema e të cilit ka treguar vështirësi në aksesim. Prandaj, qeveria me fondin e sigurimit të detyrueshëm shëndetësor do duhet të zgjeronte listën e rimbursimit me medikamentet që përdoren për trajtimin e COVID-19. Entet përgjegjëse të licencojnë dhe certifikojnë medikamentet e përfshira në protokollet ndërkombëtare që përdoren në masë për kurimin e virusit. Përfituesit, qoftë Aurela dhe familjarët e saj, ashtu edhe Eltoni e plot të tjerë si ata, duhet të informohen nga organet në mënyrë që ata të marrin pjesë në skemën e rimbursimit anti-Covid dhe qeveria të rrisë transparencën e përdorimit të fondit të rimbursimit.